Në dy godinat e UAMD-s, ende nuk është hapur një qendër vaksinimi për studentët dhe pedagogët, megjithse Ministri Amanastër Liu bëri të ditur se pranë çdo universiteti të vendit do të kryhet ky proces, nga vëzhgimi që Durrës Lajm bëri para ditën e sotme, një gjë e tillë nuk rezulton. UAMD po frekuentohet të ditë nga studentë shumët që regjistrohen apo unështrohen provimeve të vjeshtës, por skepticizmi për vaksinën anti-Covid është shumë prezent, pavarësisht apelit të kryeministrit Rama apo ministrit të shëndetësisë për vaksinim të detyrueshëm. Jeni vaksinuar? Thjesht e kam kaluar virusin. Po planifikoni të vaksinoheni? Kam përshtypjen se kjo është nuk mund të jetë në mënyrë absolute, pra nuk mund vendoset një kriteri përgjithshëm për të gjithë, po them, grup moshat, për gjithë personat. Në këndvështrimin tim, për ata personat cilët e kanë kaluar virusin pak në periudhë të afërt, nuk është se është e nevojshme. Por nëse kjo do vendoset pasaj e detyrueshme, nuk e di, duhet parë pasaj si do operojnë hapat e ardhshme. Ti vetë me dëshirë nuk do shkoje tani për tani të pak? Për momentin jo. Je vaksinuar apo jo? Po. Kur? U bë gati 2 javë. I ke bërë të dyja dozat? Vetëm njënën. E bëre sepse e ndjehet apo jo, apo nga që u vu kjo me detyrim? Ishe detyrum se nuk ishen provime që ose s'kishe vaksinu. Po. I ke bërë të dyja? Po. I e vaksinuar? Ende jo. Po flitet që do bëhet vaksinimi detyrueshëm për studentët dhe pedagogët. Nëse do të bëhet i detyrueshëm? Besoj që do ta bëj. Thjesht do të pres rradhën tek klinika lagje, sepse atje bëhet ndarje emrave, të më thëmë. Ti ke shkuar, je interesuar, ke dashur gjatë kësaj periudhe ta bësh vaksinën? Do më thënë, mjeku i familjes në ka thënë që do të nga kontaktoj vetë, shku që thjesht për presim. Kur në ndajnë rreth 3 javë nga nisja vitit akademik, periudhë kur të gjithë studentët dhe pedagogët duhet të jenë të vaksinuar, një antare e stafit akademik sugjeron që procesi të mbetet në dëshirën e gjithë se cilit, e të mos jetë me detyrim. Vaksinimi është zgjedhje personale për mendimin tim, kështu që unë vetë jam e vaksinuar, sugjeroj çdo kënd vaksinohet, është një metodë parandalimi, po nuk obligoj dot as kënd. 11 tetori shënon nisjen e vitit akademik, ndërkohë që muajt gusht dhe shtator kanë qenë të hapur për çdo që donte të vaksinohej, duke nisur nga mosha plus 18. 3 javë më parë, kryeministri Rama deklaroi se të gjithë studentët duhet të vaksinohen në rast se duan të hyjnë në auditore.